Ajo është 14 vjeç. Marinela Lamçellari. Marinela, mirë se erdhe. Marinela vjen nga Tirana dhe na vjen shumë e guximshme sonte, me pak jazz, po? Po. Çfarë ke përgatitur? Me çfarë do të konkurosh? Kam përgatitur Don't Know Why nga Norah Jones dhe do konkuroj me Ain't No Sunshine by Bill. Shumë suksese. Faleminderit. But you'll be on my mind forever. Something has to make you run. I don't know why I didn't come. I feel as empty as a drum. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. Faleminderit. Marinela nga Tirana, realisht mua më kanë mbaruar edhe komplimentat, dhe jemi vetëm në natën e dytë, nuk di ç'ti them këtyre fëmijëve më. Bravo zemër. Faleminderit. Hajde afro këtu te mua, dëgjoj mendimin e jurisë. Fillojmë me Vikenën. Po, me qef të madh. Materiali bukur, më pëlqejnë bilezjedhjet dhe i shkonte kaq shumë për vokale, Marinelës. Formës të ngjyrës, të luleve që ajo të ishin kaq shumë brenda stilit, shumë gëzim, siç e dha në fytyrën e vet të bukur, ashtu e dha edhe në vokal, edhe në këngë. Më pëlqeu si zgjedhje, gjëra të vogla që na shkojnë, emocionet bëjnë të vetën. Por ishte performancë shumë e mirë për Marinelën. Faleminderit. Bojken, si të duk Marinela? Të përgëzoj shumë Marinela, më pëlqen shumë edhe zgjedhja, jo vetëm zgjedhja e kësaj kënge, por që di që ke dëshirë të fokusohesh në këtë lloj rryme, që në pjesën e parë të këngës pash një lloj impostimi shumë të mirë, një zë shumë të veçantë. Edhe teknikisht në pjesën e dytë të këngës organizove më mirë edhe në pjesën që këndoje me një tjetër lloj impostimi, një tjetër lloj zëri, prandaj edhe të vlerësoj se ke shumë kapacitet për të kënduar në këtë lloj rryme që ke zgjedhur, përgëzoj edhe për këtë lloj rryme, pavarësisht se mbase mund të ketë pas ujëra të vogla gjëra në intonacion, sepse është material i vështirë, por gjithsesi unë e shoh që ke shumë talent dhe më pëlqen që ke zgjedhur këtë lloj forme për të prezantuar. Faleminderit. Adi? Për mua Marinela bën diferencën sepse erdhi ndryshe. Zgjodhi një gjë ndryshe. E interpretoj shumë mirë, më pëlqeu dhe një fakt tjetër. Më pëlqeu guximi i saj në skenë. E vura re që po e pengonte stativi dhe për të çliruar nga zinxhirët, e hoqi stativin dhe ishte rehat në këngë. Bravo. Faleminderit. Edhe ishte solare gjithkohën me një lloj buzëqeshje në fytyrë, bukuroshe. Ulta? Timbrika e zërit më erdhi një trajqme me karakterin e këngës, më duk sikur kjo kënga është bërë për ty. Më pëlqyen disa improvizime që bëre rreth fundit të këngës. Mund të kishin qenë edhe më mirë, por jam e sigurt që në netët në vazhdim do të jenë perfekt. Shumë suksese. Faleminderit. Suksese Marinela shumë. Faleminderit. Vazhdo edhe ti tek shoqët dhe tek shokët.